قرات أنس ابن مالك رضي الله عنه، أنس ابن مالك ذا تا مسلماني كابز بيرام، مسلماني تا كابز بيرام، بيرامي بار فيستا بار مسلماني اش نسه کالون një dit që në regjistën e ti nuk shënohat asë një gjuna. Kja është bajrami muslimonit. Festa e muslimonit është të kaloj e dita pa më kapës. Festa e dita e muslimonit atë që të del prej dunjas me iman. Kja është festa dhe gzimi muslimonit i dit. Festa e tretë e muslimonit atë ku të kalon urën e siratit dhe të qetësohet të ratot nga trishtimet e ditës e kiametit. Festa e katër e muslimonit a kur të hien gjennetin Allahut, dhe festa e pesë kur të mundësohet të shiqon fitirën Allahut Azzogjel. Allahun e lusmit që Allahu Azzogjel na mundësohet të jemi banor të gjennetit dhe të shiqojmë fitirën Allahut Azzogjel.